يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Vëllezër të nderuar musliman, sot insha Allah Taala do të flasmi rreth vleftës rëndësisë namazit. Gjënjoni prej neve me pyetën për punën e dunjës, pse po punon? Sot jam të punuar pse i pritin fund të muajit 200 euro, i pritin 300 euro, shpërblimin e pritin për punën për cilën e bën. Dhe ka ndokush që ndoshta falet, nuk e din se për çka falet. Nuk ja din rëndësinë dhe vleftën se çfarë shpërblimi Allah ka përgatitur për namazin. Qoftë për namazin e xumës, qoftë për namazet e tjera. Dhe subhanallahu për atë i cili falet me e pyetën cila punë është më e vlefshme në këtë dunjë. Ai i cili falet dhe ja din rëndësinë namazit, ai ka më thonë se puna më e vlefshme tek Allah subhanahu wa taala në këtë botë është namazi. Por ai i cili nuk ja din vleftën dhe nuk i intereson për punën e namazit, se Allah na rujt punën e tij e ka bërë zot. Dinarin e tij e ka bërë zot. Muzikën e tij e ka bërë zot. Punë të cilat do thotë çka ja prishin fejën, ja prishin do thotë çka dinit, xhenetin, për ta ndoshta çka puna më e vlefshme edhe te na subhanallah. Me i thonë cila punë është e vlefshme, thotë puna është farz, do të me punu me gjallun. Po e dashur musliman, do të me punu me. Ne e dim që Allah është Razzaq, furnizos. Edhe duhet çka me u përvjen për me lyp rrezikun. Por vallahi nëse ajo punë e cila bën e dunjës dhe nda nuk i bën si është Allahut, ajo punë nuk ka kurçfar vlerë te Allah subhanahu wa taala. Ajo nuk ka kurçfar bereqete te Allah subhanahu wa taala. E për këtë është pyet Muhamedi alayhi salatu wasalam. Ja Rasulullah, ayyul a'mal afdal? Çfarë pyetje e mirë, edhe çfarë përgjigje pejgamberi alayhi salatu wasalam ka thonë. Ja Rasulullah, cila punë është më e vlefshme në këtë dunjë? A ka thonë pejgamberi alayhi salatu wasalam, puna është farz, pastaj namazi? Jo, vllai dashur musliman. Puna më e vlefshme ka thonë këtë dunjë është namazi. Dhe raksul islam, koka e islamit, sejni ma i vlefshme, ma i çmueshëm te Zoti, pas fjalës la ilaha illa Allah Muhammed Rasulullah,
është çka namazi vëllai dashur musliman. Por ai cili aty vlerëton dhe kënaqet me namaz, ai e përparësi namazit tani punëve të tjera i erë të çka rëndësi. Dhe alhamdulillah kemi shumë njerëz të cilët e kanë kuptuar vlerën e namazit, rëndësinë e namazit, edhe pse është polic, ba namaz. Edhe pse është mjek, ba namaz. Edhe pse është politikan, ata që i ka uzu Allahu dhe e din vlerën e namazit, edhe pse është politikan, ba namaz. Edhe pse është çka doktor i shkencës, intelektual, inxhinier, mjeshtër i punës punon, del kosi, prashik, mbaçe, tokën e vet, kur të vjen kohë namazit, ezani thirr Allahu Akbar, ai do thotë e ka kuptuar që puna më e vlefshme është namazi dhe pastaj drejtohet dhe falet ban namaz. E ai cili Allah nuk ja ka mundsuar me e ditë vlerën e namazit, por shejtani ja ka zbukuruar parën, ja ka zbukuruar të thotë dunjajën dhe namazit të tij nuk ja vlen, atëherë mirë për atë njeri i cili nuk i jep rëndësi namazit, po i jep punëve të dunjajës më shumë rëndësi se namazit. Kjo ishte para për të cilën është pyet Muhamedi alayhis salam se cila punë më e vlefshme, ka thënë Muhamedi alayhis salam, puna më e vlefshme është namazi. Ato çka është namazi? Altar, errësirë është dritë. Muhamedi alayhis salam ka thënë as-salatu nur. Namazi ai njeri i cili falet. Wallahi me mot, ne nuk kemi kompetent me i këshyr fytyrat e njerëzve të cilët i bojnë gjuna Allahut, edhe të cilët do thotë çka nuk i bojnë gjuna Allahut. Por ai njeri i cili i bën sejdë Allah subhanahu wa taala. Ai njeri i cili merr 5 herë ditë abdest, i lën pjesë të trupit tina dhe i bën sejdë Allah subhanahu wa taala 5 ditë gjatë ditës dhe gjatë natës. Pejgamberi alayhis salam ka thënë as-salatu nur. Namazi është dritë. Ai njeri bën dritë. Ai njeri Allah xhalesham ja ka mësuar që mos më kon fytyra e tij e nxime, se prej gjunave na mendojmë se njeriu i cili bën gjuna Allahut, njeriu i cili ha kamot, dhe rrin, dhe shpir, dhe bën dredhia, mendojmë që ai njeri është i rahatshëm. Mendojmë ai njeri i cili bën gjuna, Zoti na ujt pi alkool, apo lum komor, apo bën punë të këqija, mendojmë që ai është i rahatshëm, është i qetë. Wallahi gjunohet e tij nuk e lën rahat. Ai do thotë e çojnë gjunohet e tij, e çojnë pesh. Kurse ai njeri i cili është drejtuar ka Allahut, e ka udhëzu Allah dhe nuk i bën gjuna Allahut, ai është dritë shpirtin e tij, por është dritë edhe në trupin e tij se Allahu e bën që më kon i rahatshëm ai njeri. Dhe çka namazi pas ka thënë Muhamedi alayhis salam është nur, është dritë. Ai njeri i cili ka thënë Muhamedi alayhis salam, ai njeri i cili e fal qabla tulu shams wa qabla ghurubiha, ai njeri i cili e fal namazin e sabahit dhe e fal namazin e ikindijës, ai ka shpëtuar prej zjarrit të xhehenemit. Është ke hadith do të për sabahin edhe për çka për ikindijen. Para se të lind dielli falet sabahin. Ai njeri i cili e fal sabahun dhe e fal ikindijen, ai njeri e ka shpëtuar Allahu prej zjarrit të xhehenemit. E nëse dënë Allah e dashur musliman, ty me të shpëtu Allah dhe muë, dhe çdo njëri nëse s'mundesh me danë xhami me fal namazin e sabahut, atëherë falet të shtëpia namazin e sabahut në mënyrë që Allahu ty dhe mu na shpëton prej zjarrit të xhehenemit. E dini që vish 2 rekatet e namazit sabahut sunnet, jo farz, po sunnet, ka thënë Muhamedi alayhis salam se 2 rekatet e namazit sabahut sunnet kanë vlerë sa këtë mirat e kësaj dunjaje. Sa këtë këtë dunja që ka të mira, namazi sunnet i sabahit ka vlerë tek Allahu subhanahu wa taala më shumë se këtë kjo dunja. Ju e dini se namazi me xhamat në xhami ka vlerë se kanë përmendur edhe flesh përpara. Namazi me xhamat ka vlerë më shumë se vape se namazi me fal të shtëpia. Për atë cili ka mundësi. E xhumaja alhamdulillah që s'mundesh me fal të shtëpia, do patjetër do të me fal në xhami. Se namazi xhumos nuk ka asnjë të hali çka te shtëpia e mos dal xhami. Namazi xhumos Allah e ka bërë çka?
farz për të gjithë me ukonën në xhami. Dhe namazi i me xhamon ka vlerë, ka thënë Muhamedi alayhis salam, sa 27 derece, 27 sevape sa për me falë tek shtëpia e jote. Nëse dojnë Allah e dashur musliman që me laqet me bon për mu dhe për ty dua, atëherë qka ai njeri i cili e falë namazin me laqet bojnë dua, ka thonë Muhamedi alayhis salam për atë njeri. Nëse një njeri shkon në xhami dhe vendosët në xhami duke u falë namaz dhe nuk del prej xhamisë derisa nuk i ndodh diçka për me prish abdesin, me laqet thot Muhamedi alayhis salam, thot bojnë dua për ta dhe thot Allahumma ighfirhu, Allahumma arhamhu, o Zot, falë atë njeri i cili është të falë në xhami dhe mëshiroje atë njeri i cili është duke bën namaz në xhami dhe lutën me laqet për atë i cili çka falet në xhami dhe ku ke pa punë më e mirë që me u lut me laqet për ty dhe për mua, nëse ne jemi prej atyre që çka i bëjmë sirr me Allahut subhanahu wa taala. Ka thënë Muhamedi alayhis salam, puna më e rëndë për munafikat, për dy fytyrsha. Cila puna më e rëndë? Është puna më e rëndë namazi i jacijës. E sidomos tash në ve, namazi i jacijës është koxha sigurt. Me mos me pa sabër dhe mos me lënu të shpërblimin dhe sevapi i Allahut, çka ja fut gjën dhe pastaj të thotë nuk e ki gale edhe dert namazin e jacijës. Por Muhamedi alayhis salam ka thënë, fale se me ditë vlerën njerëzit musliman, me ditë vlerën e namazit të jacijës dhe sabahit, do të vishin zhagas, duke hecën në xhami për shkak se shpërblimi dhe sevapi është shumë i madh i atyre të cilët çka e falin namazin e jacijës dhe të sabahit. Dhe kurse ata që nuk e falin, Allahu na ruaj ka mundësi me ra në rënkin e dyftërsisë dhe munafiklikit, e munafikat janë më tuar se pabesimtar në xhenem. Ka thonë Allah fi derkil asfali minan nar, pjesën më të ulët të xhenemit janë munafikat. Dhe ka thonë Muhamedi alayhis salam për sfundit, po ju thot shokëve të tina, nëse një njeri e ka para shtëpisë së tij një lom, apo një liçen, apo një det, nëse nuk e kemi detin, dikush e ka detin ndoshta afër shtëpisë së tij, dhe shkon dhe lat në atë lumin e tij 5 herë në ditë. Thot, pe i pyet sahabët shokët e vet, a ka mundësi ai njeri i cili merr abdes dhe la 5 herë në ditë, a ka mundësi me i merr ndyrësir? Ka thonë jo ja Rasulullah. Edhe ka thonë Muhamedi alayhis salam, i njëjtë është ai njeri i cili 5 herë në ditë i bën thjesht Allah gjatë ditës dhe gjatë natës, i njëjtë është çka Allahu çush e pastron prej ujit, prej ndyrësirave, i heq llomin prej trupit tan, ashtu edhe Allahu subhanahu wa taala për ata që të falen 5 herë gjatë ditës dhe gjatë natës, Allahu ja fshin gjunohet e tyne. Allahu i pastron prej gjunohet e tyne. E nëse dojnë Allah e dashur musliman xhennet, atëherë çka është mirë që ka thënë Muhamedi alayhis salam, kush i fal 12 recate sunet gjatë ditës. Ky e ka thënë sunetin e sabahit 2 recate. 4 recate sunetin e drekës dhe 2 recate sunet drekës të fundit bojnë ditë. Dhe 2 ka përmendur Muhamedi alayhis salam mas namazit të akşamit sunet bojnë lejë. Dhe 2 mas farzit jacijës 12, ai i cili i fal 12 recate sunet për çdo ditë, Allahu subhanahu wa taala janë ndërton atij për çdo ditë ka një shtëpi në xhennet. E nëse na dojna me na ndërtu shtëpitë tona në xhennet, dhe nëse na dojna me bon vend në xhennet, atëherë mos ta lojna anash namazin ton o vllai dashur musliman. Sikur që nuk ke mundësi me jetu pa bukë dhe pa ujë, sikur nuk ke mundësi me jetu e pa gjomë, rëndështa një kuë pa gjomë, po kur të vend vati për me fjetë, për me pushue, pa tjetër ki me ranë shtratin tanë dhe me pushue, për me uqut ditën tjetër, për me punu dhe me gjallun. Dhe ta kemi gajle dhe dertë këtë namaz, se Allahu në i ka obligu këtë namaz. Para 2 dite ish nata dhe Isras dhe Mirajit. Isra dhe me thonë dhe Miraj dhe me thonë, pejgamberi islam kur e ka bon të thot udhimin e tij prej tokës në tokë, dhe Mi'raj do me thonë kur Allahu e mor çka musafir Muhamedit alayhis salam prej tokës në qiell, dhe Muhamedi alayhis salam u taku me pejgamber, dhe atë nat Allahu ja boni obligim muslimanëve namazin.
Na I ka bon Allah obligim namazit. Këtë obligimet janë bon tokë. Farzet e tona që I bojnë anaj bon tokë, kurse namazin është bon Muhammed a.s. kur është taku me Allahun qiell. Dhe atëherë ka bon Allah të leshanë pejgamberit dhe muslimanëve namazin obligim. Namazin nuk ka punë hajgarë, Allah I dashur musliman. Namazin nuk do të muslimani me toleru me elan. Elhamdulillah që I ka uzu Allah o I rini, me falë gjumajën dhe me tukajt me ugëzue, që I shohë me këtë tritë, se cili maj mirë se tjetër që I binë seshtë Allahut, dhe me si që prisin me ardhën e gjumaja me Iran seshtë Allahut. Por ta kemi gajle edhe derë, si që kemi gajle edhe derë gjumajën, ta kemi gajle edhe derë, edhe namazet e tjera. Nuk është pa tjetër në gjami, falet ku dushë Allah I dashur për mos tolera, se ku të pyet Allahun në botën tjetër. Kemi thonë dhe kemi kauzu edhe prapo e përsës. Nuk kam e të pyet për punët e tjera, për punët e tjera masanet pyet, për punën e parë ku dalë për Allah, kam e na pyet Allah, oro vjen, ti dhash të gjitha të mirat në dunja, e ke falë namazin. Qka do t'i thush Allah nëse ti nuk e ke falë namazin? Kemi njerë që nuk e kanë gale dhe derë ndështë asë të gjumon, 60 vite kursi ka rase e Allah. E ne e lusmi Allah në të leshanëm që Allah qysh nga ka uzu me e falë këtë gjumon, Allah në uzën me I falë edhe namazet e tjera. Me lusmi Allah që të në I falë gjunonët e tona, dhe Allah në I mundësë I gjenetin, dhe të në lagoj të zarë në gjenemin. E kulu hadha l'kaul, wa astaghfirullah li wa lakum, wa li sajri l-muslimin, innehu huwa l-ghafurur rahim.